nga dashuria juaj e madhe, e jotja dhe e bashkëshortit, do të vinte në jetë vajza juaj. Po, erdhi në jetë dy fëmijë. Dy fëmijë. Po. Por? E di edhe këtë. E di këtë. Por fati dëshiroj që vetëm Riviola, nëse Riviola nuk... ime. Ja, ja të ke kemi Riviolën. Ma ka rritur vjera. Riviola kishte privilegjin të paturi dy prindërsi ju. Po, edhe në çdo kështu sa e lumtur jam që ju kam juve fot Riviola. Shpirti. Ishte një moment i vështirë, ju prisni të bëheshit prindër me binjak. Po. Dhe ndërkohë në momentin e fundit, njëri nga binjakët djali jetë, djali. Djali më ngjante mua kopje. Edhe Riviola ngjante Maxit kopje. Pas sa ditësh ndëroi jetë? Ditën e tretë. Po pse? Irini, çfarë ndodhi? Nuk e mora vesh, atje ishte, atëherë ishte një dimër shumë i madh, edhe ishte shumë ftohtë nga ato inkubatorët që ishin s'kishte kushte. Kushet ishin shumë të vështira. Dhe mbaj mend Riviolën, ka bërë të pamundur doktori Ndjeri Gjulbegu, doktor Ilir Gjulbegu, ai ka bërë atëre të pamundurën që vajza ime të jetonte dhe i ka bërë atyre infermiereve, ka bërë namin që të përkujdeseshin në pafundësi që të më shpëtonte vajza. Si e përjetua ti atë moment? Unë nuk e di, mam iku memoria, do të thonë bëra shumë keq. Po fal një kur shkova në spital atje në prematur te Tirana e Re, se kam ndonjë 3 muaj me Riviolën aty. Ishte një, nuk jam mbaj mend, një infermiere, ajo ishte si terapiste, ajo ishte si psikologe dhe ajo më solli në vete që erdha sepse unë nuk mbaja mend asnjë gjë. Nga që e humba ekuilibrin e mendjes fare. Po sigurisht bashkëshorti ka qenë pranë teje, të kanë mbështetur dhe ardhja në jetë e vajzës, sikur ju ka bërë që pak a shumë dhimbja nuk largohet asnjëherë. Do të thashë ftofa u bëra aku, kur e kujtoj. Por Riviola është bërë një vajzë që i ka kaluar pritshmëritë tuaja, besoj. Po, është bërë shumë e mirë. Ajo tashmë jeton në Gjermani, po, ku dhe ka studiuar dhe